shkoj në klasë 7, po këshu të shanta nga i dha shoqata. Nuk keni pasur mundësi të blini? Jo. Po roba të reja? Roba prap shoqata nga i japin. Ju blinë kesh që në njerë duhet të merë një çantën që mund të keni pasur vjetë? Si vjetë, keni çantëre? Po, kemi. Po vitin e kaluar, po. Patë ndihmë ju nga shoqatat? Vitin e kaluar? Po. Po. Ndihmë nga... Ju ka ndihmuar? Po, na ka ndihmuar. Do dëshiroje që ti të vazhdoje shkollën edhe të... Qëfar dëshiron të bësh? Kur të rritesh? Unë dëshiroj të bëhem këngëtar. Por normalisht edhe për të bërë këngëtar duhet të kesh dhe një shkollë. Po. Përpiqesh ti që të mësosh, që të arrish aty? Po, unë përpiqem. Në Tiranë, po. Në çfarë klase shkon ti? Në klasë të 7. Sa për sa i përket pajisjeve? Keni arritur të siguroheni për këtë vit? Jo, nuk kemi. Neve më shumë na ndihmon shoqata këto me çanta, me librat na i blen shkolla, falas. S'kemi ne ti blim, s'kemi lek. Ju vjen keq ndonjëherë që në ditën e parë të shkollës kur gjithë shokët janë veshur me rroba të reja, ju i keni blerë rrobat? Jo. Na ndihmon më shumë shoqata, na ndihmon. S'kemi çfarë të blejmë. Edhe për rroba. Po. Sa e vështirë është për ju? Do dëshiroje ti të kishe një dhomë të ndën ku të studioje? Po, kisha shumë dëshirë të kisha një dhomë. Ku i bën detyrat ti kur vjen nga shkolla? Unë kur vi nga shkolla i bën në tavolinë detyra. Jo, arritë do të siguronit një çantë të re? Jo, do me thënë, kam me këtë çantë, do rri sa herë me këtë çantë. Kam që në vit të parë me këtë çantë dhe me këtë do vazhdoj të rri. Motra juaj dhe vllai arritën të siguronin pajisjet shkollore nga një shoqat. Ju pse nuk i sigurua dot? Po, nuk kemi dhe ashtë mundësi, do me thënë, edhe do t'i marrë nga motra dhe nga vllai mitet shkollore. Ju keni mbushur moshën 18 vjeç? Po. Dhe normalisht shoqata nuk ju ndihmon? Po, nuk më ndihmon, domethënë nga që jam e madhe, edhe nuk më futën në shoqatë. Futën vetëm motrën e vllajit nga që ishim më të vegjël. Cilat janë të ardhurat tuaja familjare? Po, ndihmë ekonomike marrim 33.000. Edhe kempi i motrës 100.000 lekë, domethënë kaq. Nuk na mjafton. Sa pjesëtar jeni në familje që jetoni me? 4. 4 vjeta. Na mjaftojnë. Po, ka pasur raste që nuk keni pasur lek për të blerë ushqime? Po, ka pasur shumë raste, po marrim borx, nuk kemi çfarë të bëjmë. Keni pasur ndihmë? Jo. As nga qeveria, as nga gjë. As nga gjë. Dyqanet ploti kemi me se marri borx, sa bëj sapti nuk po na japin me. Edhe kanë shumë të drejtë që s'na japin me. Fëmijët do fillojnë shkollën, që të tre fëmijët janë në shkollë? Në shkollë janë. Ku do i gjejmë pajisjet? Pajisjet shkolla do t'ja u api, se s'kemi ku t'i gjejmë edhe. Tashi shkolla do t'ja u api, s'kam ku t'ja gjejmë. Do mos me fëmijë që është plaga me e madhe. Plaga me e madhe në fëmija është. Unë kam eqër picira të zeza. Edhe po eqë.